Ju përshëndes të gjithëve në emër të misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet me qendër në Tiranë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nesër do ju përshëndes edhe zyrtarisht në emër të guvernatorit ton të nderuar dhe miku tim personal Shefki Hysa. Është fat i madh për Shqipërinë që ky mision diplomatik i ardhur në Shqipëri ka ardhur me ndihmën e president Rugovës dhe të generalit, më fal, të ambasadorit Holbrook, Richard Holbrook, të cilët e dorëzuan Shefki Hysës për ta mbajtur në Shqipëri si simbol të paqes dhe të rrezatoj sa më shumë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Kroaci, në gjithë Ballkanin, në gjithë Evropën dhe në gjithë botën. Dhe për hir të vërtetës, jam krenar që deri tani biografia e misionit dhe gjeografia e tij kanë marrë një përhapje të konsiderueshme gjeografike, por edhe cilësore dhe të gjithë e nderojnë në nivelin më të lartë të mundshëm në të gjithë botën. Ishte një kënaqësi shumë e madhe për neve që erdhëm dje këtu dhe sot në qytetin e Zadarit dhe aq më shumë që kalon koha, momentet, çastet, aq më shumë neve na shtohet adrenalina sepse në çdo moment të që kalonim rrugës na shtohet gëzimi kur shikonim në përmure emrin Gjorg Kastrotit, emrin e Gjergj Fishtës, emrin e mbretreshës Teuta dhe Josifit dhe shumë emra të tjerë të cilët ndoshta neve nuk i pret parë po i shikojmë. Të Milan Shuflaj të famshëm që ka shkruar kaq shumë për shqiptarët. Një kroat i cili ka shkruar kaq shumë me dashuri për shqiptarët. Po. Dhe që kështu që tani duhet të jemi të detyrohemi shoqërisë kroate të e cila e ka mbajtur dhe e ka ruajtur këtë komunitet dhe e ka lënë që të zhvillohet në mënyrën e tij. Dhe është për të marrë shembull, unë kam punuar personalisht, jam Kristo Goçi, kam qenë deputet në parlament nga vitin 97 deri në 2005 dhe pastaj kam qenë drejtues i Komitetit Shtetëror të Minoriteteve të Shqipërisë. Pranë kryeministrave, një herë kam qenë pranë Sali Berishës dhe pastaj pranë Edi Ramës. Edhe aty vazhdoj akoma, jam në procesin e moshës që duhet të dal të hap krau dhe do të vazhdoj të punoj akoma në këtë fushë përderisa kam një eksperiencë prej 33 vjetësh në fushën e studimit të këtyre problemeve. Me krenari e them që në Shqipëri ekziston, ne ndërtuam një ligj për minoritetet në Shqipëri, u kemi dhënë frymëmarrje shumë demokratike, shumë evropiane dhe tashmë në Shqipëri kemi 9 komunitete minoritete të njohura zyrtarisht nga shteti shqiptar në mënyrë demokratike edhe askush nuk thot që pse ka ndodhur kjo. U bë shumë mirë sepse nuk përbën asnjë rrezik për Shqipërinë, përkundrazi, Shqipëria po bëhet më e dashur dhe më e pranueshme në komunitetin evropian dhe sa më shumë ngjyra të ketë vendi, sa më shumë komunitete minoritare, sa më shumë gjuhë të fliten, aq më shumë tërheqë se bëhet për Evropën që të vindë nga shikojnë nga afër se sa tolerancë ka. Toleranca dhe liria janë vlera europiane të cilat ne i kemi përvetësuar shumë mirë të ashti që ne jemi futur në Evropë, unë e quaj vetën të futur në Evropë, pavarësisht se nuk e kemi ma statusin përfundimtar, po Shqipëria për mua
është futur në Evropë dhe rruga e saj është e padiskutueshme, është e pak thim mbrapa dhe fati ynë është i lidhur me Evropën, jemi në qendrën e saj dhe NATO-ja, Alianca Euroatlantike është një alternativë përfundimtare për ne dhe ne do të jemi besnik asaj në këtë drejtim. Ne duhet të falenderojmë SBA-n dhe Evropën për qëndrimin që mbajti për Kosovën dhe për pavarësinë e saj dhe në fund të fundit si misionar të paqes që jemi, sepse ne jemi të gjithë misionar të paqes, këtu kemi drejtoreshën Bela Dika, drejtoreshën e misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, e cila ka që në ditë të parë të formimit të këti misioni e drejton këtë mision me dignitet të plot dhe që është sot me ne këtu dhe që do prezentuat edhe nesër atje. Bashkë me vajzën tonë këtu, Gabriela, e cila është avokate, njëkohësisht edhe zotruse e disa gjuve të huaja dhe na shërben për të ndihmuar edhe për të përkthyer diçka. Me shumë kënaqësi jemi në aktivitet, mos flasë më tepër se mos bëm mos u marradhën tjerëve për të folur. Ju falenderoj shumë për mikpritjen që na keni bërë dhe kalojmë gëzuar akoma momente të tjera sot dhe nesër. Faleminderit.